Kyvit po fluturon, tetori i kam bërritur dhe temperaturat po ulen. Gjoja e me mirë që mund bëdë në këtë dit, është të shohësh një film. Këtë muaj janë 4 filma që nuk duhet i umbisni dhe besojnë se do t'jen filmat e vitit. Everyone told us and told us marriage is hard work. Gone Girl është një ndër filmat më të mirë që ka dalë këtë vit. Kritikat janë pozitive dhe thuhet se filmi mund të jetë fitues çmimit Oscar. Libri ishte brillant dhe tani më do të shfaqet në ekranin e madh. Shton një cast aktorësh të përkryer dhe Ben Affleck. Çdo kush duhet të shohë këtë film. Actually, I've never found that to be true. Në tetor është Halloween, të duhet në një arsye që të shkosh dhe të shikosh një film të frikshëm. Annabelle është filmi i pari frikshëm që shfaqet për Halloween, me aktor kryesor Annabelle Wallis, Ward Horton. Filmi pritet të jetë një sukses. Teenage Mutant Ninja Turtles është filmi animuar më i dashur nga të gjithë. Shumë e kanë dashur kanë qenë fëmijë, por me një kast të mirë aktorë dhe me një buxhet të madh, mundet që breshkat të triumfojnë në rikthimin e ekranin e madh. Të gjithë jemi nostalgjik apo jo? Mos harroni që dhe bukuroshja e Megan Fox do të jetë pjesë e kastit të aktorëve. Kohë të fundit nuk kemi parë një film lufte të realizuar siç duhet, por me sa duket Fury do të jetë shpërthimi nga Hollywood, me një kast aktorësh të drejtuar nga Brad Pitt. Filmi mezi pritet të dalë në kinemat botërore.